Një gjë përbashkë që kanë gjitha vendet e Evropës qendrore dhe lindore, si dhe të Ballkanit, është se urrejtje ndaj komunizmit, apo ato që ata e përfitirojnë si komunizmin në vendet që kanë qenë pjesë paktit të Varshavës për komunizmin rus, ndërsa në Jugoslavi, Shqipëri, komunizmin e lloj tjetër. Shqipëri këtë fenomen vrejt pak më pak, po ajo që ndodhë është se tash kur ne festojmë 76 vjetorin e përfundimit Luftës dy botërore, momentin kur Evropa për herë të parë në histori ka një frymë të bashkuar, është se antifashizmi, pra lufta, jo do më zdo vetëm kundër Gjermanis fashiste, naponaciste, italis fashiste, shihet, nuk trajtojt më si një luft kundër asaj ati fenomeni i cili ishe popujt si të ndryshëm, qytarët si të ndryshëm, pakicat si të pavlera, fetë jo majoritare si të pavlera, këtë e shohin si një fenomen problematik dhe aktivisht mundohen që da azgjësojnë nga retorika e përdeshme. Në Poloni, Hungari, Ukrajin, Kroaci, Bulgari, antifashizmi shihet ekskluzivisht si import rus, pra diçka që është imponuar nga bashkimi sovjetik, dhe aqë shumë e urejnë këtë fenomen, so që shkojnë në ekstremin tjetër. Dalin të paraqesin vetëm e mënyrë që një vend mund tjetë patriotik, apo të duaj vetën, është të jetë të luftoj kundër antifashizmet, dhe të jetë shumë insular apo imbyllur dhe të luftoj ekskluzivisht për drejtat e veta. Pra ka një lloj revizionimi të historisë përsa i përket atyre personajëve dhe asaj historie që në rastin e Kroacis apo në rastin e Polonis të bashkëpunimit me Gjermanët apo në rastin e Bulgaris. Këta njerës shinë heroj, shinë si heroj. Njerës cilë kanë bashkëpunuar me nacistës shinë si heroj. Lituania o gjithashtu dhe një shembull ku kjo ndodhë. Pra njerës cilë kanë organizuar kampet e përqendrimit, kanë vrarë me qindra mira hebrej, kanë marë pjesë në krimet luftës dy botërore, sot shihën si heroj të popullit.